Gaj! Sala! Fajt! Se çfarë meseleje ka hyrë Edi Rama me takimet e ngushta që zhvillojnë në Turqi e më pas në Greqi, këto me siguri do t'ja ndejmë aromën e idhët në javët e muajt në vazhdim. Pritja në Ankara në të njëti nivel si që Erdogan priti Putin tregon një pak. Kryeministri me gjas kundërmer një rol të madh për supet e tij, ndërsa nuk përjashtohet edhe mundësia e një marrëveshje me palët që përfshin edhe 12 milje detare të Greqisë në jon. Por ndërsa në këto dy ditë Ramën e kemi parë të buzëqeshur e gati në delir për vizitat e tij në Ankara e Athinë, krejt e kundërta ka ndodhur me sjelljen e tij në raport me lideret në Kosovë. Së fundmi, kryeministri bojkotoi presidentin në detyrë të Kosovës, Vjosa Osmani, në fjalimin që e mbajti në parlamentin shqiptar, veprim i pa precedent ky në 30 vite. Por kjo sjellje agresive e Ramës nuk ka ndodhur vetëm me Vjosa Osmanin. Pa kohë më para, i sulmoi edhe Albin Kurtin, vetëm e vetëm se ky i fundit gjatë kohës kur ishte kryeministër në Kosovë, foli haptazi kundër taksës në rrugën e kombit dhe mini Shengenit Ballkanik. Po ashtu, Rama nuk ka qenë as pak miqësor as me ish kryeministrin Haradinaj, dhe të cilit madje ngriti edhe një padi për shpivje, të cilën më pas po vete tërhoqi turpshëm. E njëta sjellje Ramës vërehet edhe me Isa Mustafan e të tjerë përfaqësues të rëndësishëm të politikës së Kosovës. Me të vetmin që Rama krijoi marrëdhënie të mira ishte ish presidenti Thaçi, kujtojmë se ky i fundit së bashku me Vučić bën gati një marrëveshje për shkëmbim territoresh, marrëveshja e cila sipas shumë burimeve brenda jashtë vendit kishte marrë edhe bekimin e Edi Ramës. Qartazi në politikën e jashtme të qeverisë shqiptare vërem një rëshqitje të vendit nga rruga drejt Bashkimit Evropian me një orientim të ri drejt vendeve që dallohen për autokratizëm dhe mungesë demokracie, siç janë Turqia dhe Serbia, ku nuk duhet të neglizhojmë misin e fort tashmë mes Ramës dhe Vučić. Kemi një Edi Rama me dy fytyra, një të buzëqeshur vesh më vesh kur pret e pritet nga Turqit, Grekët e Serbit dhe një Edi Rama të vlerosur kur pret e pritet nga politika e Kosovës. Edhe kjo e ka një shkak. E gjithë politika e Kosovës përveç Thaçit shprehu kritika dhe kundërshti të forta ndaj mini Shengenit Ballkanik dhe planit për shkëmbim territoresh mes Prishtinës zyrtare dhe Beogradit zyrtar. Të dy këto iniciativa kishin mbështetjen e fortë të Ramës dhe lobit që qëndron pas tij.